potem intelektuale a vogë. Dhe ndoshta nuk mund të shpreh ato ndjenja të zjarta që në u krijuar veçanërisht në këto momente që duhet të quaj historike për vetën time dhe për të gjithë kotërin të blishës që kanë ardhur sot këtu në mes të vëllezërve të vetë. Kujtoj në Biblia se pleqët tonë, baba im kompletisht, ka vdekur i pak nashur për Kosovë. Por, është një arritje e madhe që unë djali e ti, së në ndrezgjë, arriti që ta shokë Kosovën të lirë e të pandarë. Me gjithse, e pandarë, Desha të falenderoj që bashkëpunëtorët tonë nga Shqipëria, faleminderit që keni ardhur, faleminderit që na keni nderuar me pjesëmarrjen e juaj, faleminderit kryetarit Renit Skepi, Raimundës dhe të gjithëve, faleminderit pasuesit në Gjazabelit, Qërbezë, Kravelit dhe të gjithëve. Në qenë se ne tash kemi hyrë në fazën e një feste të 28 nëntorit, besoj se ne e fillum barë festën e 28 nëntorit dhe kjo festë pa dyshim se do të shkojmë barë me shumë aktivitete si Kosovë si Shqipëri sepse kemi festë zemrës. Na pa marë prasur se jemi Kosovar, na e dim se jemi Shqiptar. Dhe jemi vëzër, jemi një gjallë, na gjithëherë e kemi di vetë Shqiptar. Kosovë mund t'jatë në një teritar që që është Dibra, Shkupje, vëse diçka, po ne jemi Shqiptarë, ato të tadim të gjithë. Shtu që, pa të shumë që jemi kriminarë, jemi të këzushumë, sot do të vizituajme dhe varezat e dëshmurëve, vizitorit të unatim e shojt, vizitorit dhe t'juin, sepse aje ka qenë Shqiptarë, dhe ka lëftu për Shqiprinë e mojë. Shtu që, unë personalisht kam shumë i këzushumë që i kom,
Sërish vjen Marsi.